Ajo që nisi si fest për shqiptarët në ditën e flamurit në Shkup, përfundoi në djegje dhe grisje të simboleve kombëtare. Konfliktet e vjetra në Maqedoninë e Veriut u rindezën pas vendimit për rishikim të pozicionit të gjuhës shqipe nga gjykata kushtetuese. Ky proces është paraprir nga shfuqizimi balancuesit dhe heqja nacionalitetit nga certifikata e gjendjes civile, duke i bërë edhe më të brishta ekuilibrat. Atë i kalohet vija e kuqe, nëse abrogohen nenet e ligjit të dy gjuhësisë. Apo përfiton politika maqedonase nga konfliktet mes partive shqiptare. –28 nëntori, dita e pavarësisë, nisi si një festë e madhe për shqiptarët e Shkupit, por u mbyll me tensione dhe trazira. Simbolet kombëtare shqiptare dhe maqedonase janë ndjegur dhe në përkëmbur. Një klim tensioni që provokonte shqiptarët prej kohësh me përpjekjet për refuzimin e detyrimeve që burojnë nga marrëveshja e Ohrit si komunitet shtetformues. Djegjen e flamurit Maqedonas, partitë shqiptare e konsiderojnë rezultati provokimit të policisë maqedonase, që bllokoi të gjitha rrugët, duke penguar festën e shqiptarëve për 28 nëntorin. 8 persona u shoqëruan nga policia e vendit fqinj, veprim që provokoi një zinxhir ngjarjesh që ia zbeu gëzimin festës. Për më tepër, doli në pas se sa e brisht është situata e bashkëjetesës ndëretnike në Maqedoninë e Veriut. Jo vetëm që u pengua në festën kombëtare, por shqiptarët panë se si një grup maqedonasish digjnin dhe shkelnin me këmbë simbolin kombëtar. Sikur të mos mjaftonte, një polic maqedonas hoqi flamurin shqiptar nga një shtull në Kumanov. Këto tensione nuk janë rastësore. Ato vijnë pas një sër lëvizjesh zyrtare për të kufizuar të drejtat e pakicave etnike që përbëjnë Maqedoninë e Veriut. Por ligjet e miratuara për të ofruar garancinë e respektimin e të drejtave të tyre po shfuqizohen. Deri në vitin 2001 kishte një marginalizim total të komuniteteve, përfshi popullit shqiptar, për shkak se kushtetuta ishte e bërë e tillë që të ketë majorizim mbi votim të shumicës ndaj të tjerëve. Dhe andaj kushtetuta konsiderohej si generatori krizës që solli edhe deri te lufta e 2001-shit. Mekanizmi balancuesit që doli nga marrëveshja e Ohrit në vitin 2001 u shfuqizua nga gjykata kushtetuese në tetor të vitit 2024, disa muaj pas rotacionit politik. Iniciativa për shfuqizim u ndërmor nga Komisioni Shtetëror për parandalimin e korrupsionit, me pretendimin se po keq përdorej. Në fakt, balancuesi ka luajtur rol pozitiv për sigurimin e të drejtave të shqiptarëve, që tashmë shihen në rrezik. Aktualisht qeveria e Maqedonisë së Veriut ka 2 zëdhënëse, një shqiptar dhe një maqedonase. Venera Latifi, zëdhënësja shqiptare e qeverisë së Maqedonisë së Veriut, thotë se kanë ngritur ekipe ekspertësh për të punuar për ligjin për përfaqësim të drejtë. Ligji për përfaqësim të drejtë është duke u punuar nga ekspert të fushës juridike, ekspert juridik, dhe nga profesor të universiteteve të ndryshme të vendit. Qeveria e Maqedonisë së Veriut shumë shpejt do të dalë me informacione lidhur me atë se deri ku është procesi negociues dhe të gjitha informata tjera që kanë të bëjnë me këtë ligj, po do të dalin me hollësit, po do të dalë qeveria edhe me përmbajtjen e ligjit. Ajo thotë se ky proces ka si qëllim që ta pastrojë ligjin nga problematikat e shfaqura deri më tani, në mënyrë që ai të bëhet i sigurt. Qeveria jonë është e vendosur që të zgjidhem të gjitha problematikat që i kemi trashëguar nga qeveria e kaluar, pa marrë parasysh se sa kohë dhe sa energji na nevojitet dhe na harxhon ky proces. Mekanizmi balancuesit përcaktonte punësimet në administrat sipas përkatësisë etnike, me qëllim promovimin e barazisë dhe përfaqësimin e drejtë të gjithë bashkësive në institucionet publike. Më herët, në fillim të vitit 2024,
gjykata kushtetuese shfuqizoi nacionalitetin edhe në certifikatat e gjendjes civile. Kërkesa për shfuqizim u paraqit nga partia politike Levica. Në shteti pas këtij vendimi, mua nuk më njeh si shqiptar. Mua më njeh si qytetar i Maqedonisë. Nëse jemi vetëm qytetar, atëherë shumica e qytetarëve gjithmonë bivotojnë dhe dominojnë të tjerët. Unë nuk kam më mundësi të mbrohem nga majorizimi dhe tani jemi kthyer në kushtetutën e para 2001-shit. Gjykata kushtetuese e Maqedonisë mbajti qëndrim se identifikimi i qytetarëve në bazë të përkatësisë kombëtare është shkelje të drejtave themelore. Në fakt, ky shihet si justifikim që bën të kundërtën, privon pikërisht shqiptarët nga të drejtat e fituara me gjak. Që në fakt, mos identifikimi i njerëzve në bazë etnike e pamundson marrëveshjen e Ohrit ose e bën marrëveshjen e Ohrit të pavlefshme, për shkak se gjithë marrëveshja bazohet mbi të drejtën e identifikimit etnik. Ajo që rrezikon të vërflakën marrëdhënieve mes shqiptarëve dhe maqedonëve është abrogimi i ligjit për përdorimin e gjuhës shqipe. Bilal Kasami, kryetari i komunës së Tetovës me shumicë shqiptare mbi 80%, mendon se ligji ka ngecur në praktik. Edhe sot tek kësaj dite, ky ligj ka ngecur në komentimet që ja bëjnë zyrtar të caktuar të qeverisë deri, domethënë, nga momenti 2018 kur është miratuar deri sot, se cili duhet të jetë niveli i përdorimit të tij. Partia Maqedonase e Levica, një parti ekstremiste, ka depozituar një kërkesë pranë gjykatës kushtetuese që të marrë në shqyrtim shfuqizimin e ligjit për përdorimin e gjuhës shqipe në nivel qendror. Pra gjuha shqipe të përdoret vetëm në nivel lokal, në ato komuna ku shqiptarët i kalojnë 20% të popullsisë. Është një nismë e një partie e cila është minore dhe cila dëshiron që do të thotë shqiptarët t'i rikthej, do të thotë në vitet e të themi inkvizicionit që kanë përjetuar si në Jugosllavi, po edhe në vitet e 90-të. Marrëveshja e Ohrit e ndërmjetësuar ndërkombëtarisht solli paqen në Maqedoninë e Veriut. Ajo instaloi një model të ri të bashkësive etnike për t'i mbrojtur popujt nga maxhorizmi i shumicës. I ndau në dy kategori: popujt mbi 20% që janë shqiptarët, si populli i dytë, dhe popujt nën 20% që janë etnitë e tjera. Të gjitha mekanizmat që dolën nga marrëveshja e Ohrit burojnë nga ky koncept i bashkësisë etnike, në mënyrë që realiteti demografik të manifestohet me mekanizma mbrojtës. Ajo çfarë ka bërë gjykata kushtetuese në këto 100 ditë është pamundsoj që shteti t'i identifikon qytetarët në bazë të përkatësisë etnike. Që do të thotë se koncepti bazë i marrëveshjes së Ohrit për bashkësinë etnike si mekanizëm mbrojtës nga majorizimi është pamundsuar. Gjuha shqipe nuk është plotësisht zyrtare në Republikën e Maqedonisë. Pengesë është neni 5, i cili e parandalon që gjuha shqipe të jetë e barabartë me gjuhën maqedone. Dhe mendoj se kjo duhet të diskutohet dhe të shihet se si mos të ketë pengesa të përdorimit të gjuhës shqipe. Por cili është pozicioni i gjuhës shqipe? Duket se problemet që po përjeton aktualisht gjuha shqipe në Maqedoninë e Veriut i kanë rrënjën tek kushtetuta, që në preambulën e saj kemi një ndasi midis popullit, kombit Maqedonas dhe kombësive të tjera që jetojnë aty, si shqiptarët, turqit, vllahët, romët, bullgarët e të tjerë. Në të njëjtën frymë, neni 7 i kushtetutës së Maqedonisë së Veriut përcakton vijat e përdorimit të gjuhës komb, maqedonishtes dhe gjuhëve të kombësive, ku nënkuptohen shqipja dhe të tjerat. Pra pa i përmendur si të tilla, vetëm duke i klasifikuar si gjuhë të ndryshme nga maqedonishtja. Në Republikën e Maqedonisë gjuhë zyrtare është gjuha maqedonase dhe alfabeti i saj cirilik. Në njësitë e vetë administrimit lokal, në të cilat si shumicë jetojnë pjesëtarët e kombësive, në përdorim zyrtar krahas gjuhës maqedonase dhe alfabetit cirilik, janë edhe gjuha dhe alfabeti i kombësive në mënyrë të përcaktuar me ligj. Sipas këtij përcaktimi, shqipja mund të përdoret vetëm në pushtetin lokal, vetëm në ato komuna ku shqiptarët janë mbi 20%. Sërish, mund të përdoret krahas maqedonishtes, që do të jetë gjuhë e parë. Adnan Njashari, deputet në Kuvendin e Maqedonisë,
Për periudhën 2002-2011, ish ministër i drejtësisë dhe ish antar i Komisionit të Venecias, është një nga nisëtarët e ligjit të gjuhës që është aktualisht në fuqi. Ai tregon se bisedimet për të bindur partnerët e tjerë të koalicionit për të saktësuar në mënyrë normative përdorimin e gjuhës nisën që në vitin 2003. Në vitin 2008, partnerët e atërshëm të koalicionit, ku ai ishte si ekspert, këmbgulnin që nuk duhet kishte ligj të veçantë. Bala Macedone refuzonte këtë qëndrim. Ata vlerësonin se në Maqedoni nuk ka nevojë për ligj të veçantë dhe se është e mjaftueshme kushtetuta dhe dispozitat që futeshin në përligje të ndryshme, mbi bazën së cilës tentonim që të rregullojmë çështjen e përdorimit të gjuhës shqipe. Pas shumë betejësh, në vitin 2008 u miratua ligji për përdorimin e gjuhës që e flasin 20% e qytetarëve. Pra ishte një draft, ku më tepër ishin sistemuar dispozita në ligjet ekzistuese. Ai nuk plotësonte nevojat e shqiptarëve. Në vitin 2011, i njëjti ligj postoi ndryshime dhe krijoi mundësi për përdorimin e gjuhës në Kuvendin e Maqedonisë, në pjesën e udhëheqjes së komisioneve. Edhe këto ndryshime ishin të pamjaftueshme dhe në vitin 2016 nisi puna për hartimin e ligjit të ri. Ishte një punë e jashtëzakonshme, u përgatit dhe teksti i ligjit mandej ju dorëzua grupit që i bënte marrëveshjet politike. Ligji për përdorimin e gjuhëve pas një periudhe të caktuar në vitin 2019 u miratua. Për të kuptuar ndjeshmërinë e madhe që kishte ky ligj, Adnan Njashari kujton se ky është ligji i parë që në Kuvendin e Maqedonisë ka patur mbi 300 amendamente. Të gjitha këto kërkesa vinin ekskluzivisht nga deputet maqedonas, pasi vlerësonin që teksti apo përmbajtja bie ndesh me dispozitat apo amendamentin 5 të Kushtetutës së Maqedonisë së Veriut. Edhe pse u miratua, ai nuk u dekretua nga presidenti dhe u desh të kalonte sërish në seancë plenare. Pas miratimit të ligjit, ai u dorëzua për vlerësim në Komisionin e Venecias si organ këshillimor. Komisioni kishte sugjerime të caktuara, sidomos për përdorimin e saj në proceset gjyqësore. Nuk them se nuk ka avansim. Ka avansim, por megjithatë, duke u nisur nga mentaliteti sidomos i krijuar me vite të tëra, nga institucionet, nga organet të ndryshme, ka pasur pengesa të mëdha në drejtim të zbatimit të tij në aspektin pragmatik. Pavarësisht përmirësimeve, duket se ligji nuk arriti të zbatojë plotësisht. Problemi më i madh duket se janë proceset gjyqësore, në të cilat ky ligj nuk aplikohet fare. Ndonse palët mund të jenë shqiptare në procese të ndryshme, gjuha shqipe nuk përdoret fare në sistemin e drejtësisë. Janë institucionet e gjyqësisë, të cilët edhe sot në Tetov, ku shumicë absolute qytetarëve të saj janë shqiptar, ku gjykatësi i Landës mund të jetë shqiptar, ku prokurori i Landës mund të jetë shqiptar, palët në proces mund të jenë shqiptar dhe gjithë dokumentacioni udhëhiqet në gjuhën maqedonase. Qëndrim të kundërt ka në këtë pikë ish ministri i jashtëm Bujar Osmani, i cili është eksponent i Bashkimit Demokratik për Integrim, një subjekti sapo dal në opozit pas rreth 2 dekadash në qeverisje. Me ligjin aktual, ai i konsideron të barabarta dy gjuhët, por shes si të rrezikshme përpjekjet për rrëzimin e kornizës ligjore aktuale. Gjykata kushtetuese ka nisur rishqyrtimin e këtij ligji ose interpretimit të këtij ligji me qëllim të eliminon 3 nene ose të abrogon 3 nene që të bën gjuhën në nivel të përdorimit administrativ lokal. Që do të thotë se gjuha shqipe të hiqen nenet bazë të cilët e bëjnë atë zyrtare dhe të barabartë me maqedonishtët. Tensionet në rritje mes shqiptarëve dhe maqedonasve i kanë dhënë sinjalet prej muajsh. Nën pretendimin e ndërhyrjeve në rrugë, në fillim të shtatorit 2024, u hoq mbishkrimi shqip në tabelën e autostradës Bllath-Shkup. Ndryshe nga sinjalistika e vjetër, tabela e re përmbante mbishkrime në maqedonisht, anglisht dhe frëngjisht, por jo shqip. Për shkak të reagimeve të forta, ajo u hoq vetëm disa orë më pas për të rivendosur sërish edhe me mbishkrimin në shqip.
Ne e kemi bërë me dije se prekja e gjuhës shqipe është prekja e më të shenjtës tonë që e kemi si popull. Dhe aty te i kalohen vijat e kuqe. Cila do parti që do të tentoj Maqedone që gjuhën shqipte ta rikthej pas, do të ketë probleme serioze, për shkak se lufta e vitit 2001 u ndal dhe një nga pikët kryesore është përdorimi i gjuhës shqipe. Ligji për përdorimin e gjuhëve buron nga marrëveshja e Ohrit, që njihet ndryshe edhe si kushtetuta politike. Ajo i dha fund konfliktit armatosur midis shqiptarëve dhe forcave ushtarake e policore maqedonase në vitin 2001. Pavarësisht ndasive politike mes shqiptarëve të Maqedonisë, palët bien dakord kur thonë se ligji nuk është i përkryer. Ne nuk mund të presim nga pala maqedonase që me vullnetin e tyre të lirë të lejojnë, mos them të kërkojnë apo të insistojnë në përdorimin e gjuhës shqipe. Ne e dim se të drejtat fitohen, nuk dhurohen. Dhe këtu unë më shumë e shoh si mungesë të vullnetit të politikanëve shqiptar në qeverisjet e deri tanishme që të insistojnë deri në fund që së paku këtë ligj, kështu si e kanë miratuar, ta implementojnë në praktik në përditshmëri. Gjuha shqipe me ligj është bërë gjuhë e barabartë me maqedonishtën, ose janë dy gjuhë zyrtare në vend në të gjitha nivelet. Nga vula e presidentit shtetit deri te institucioni më lokal, gjuha shqipe është e zyrtare në maqedoninë e vet. Arritjet e shqiptarëve kanë shënuar avancim duke u ngjitur deri në karrigën e kryetarit të parlamentit, i cili flet shqip gjatë seancave plenare. Por, të gjitha tashmë janë vënë në diskutim. Kjo pasi nuk kanë dalë ligjet e reja, që duhet të harmonizoheshin me ligjin e gjuhës dhe të çimentonte përdorimin e saj. Si pasojë, mjaft sektor, përfshi noterin apo biznesin privat, nuk e aplikojnë fare gjuhën shqipe, duke lënë shtegun e hapur drejt abrogimit të tij. Më konkretisht kemi rastin me noterët, të cilët e kanë të ndaluar që procedurat e tyre t'i udhëheqin edhe në gjuhën shqipe. Përsëri edhe këtu mund të ndodhin gjithë palët në një procedurë notariale të jenë shqiptar dhe të mos mund të përdorin gjuhën shqipe. Hartimi i këtyre akteve në shqip kërkon ndryshimin e ligjit të noterisë në mënyrë që të përshtatet me atë për përdorimin e gjuhës shqipe. Por edhe pse kishin një afat 6 mujor për këto rregullime, nuk është bërë asgjë, sot e pas 6 vitesh. Arsyetimet janë në raste të caktuara banale, për shkak të mungesës së përkthyesve, për shkak të mungesës së dokumenteve, akteve nënligjore të cilat duhet të harmonizohen me këtë ligj, apo për shkak edhe të ndryshimit të ligjeve, të cilat përcaktojnë procedurat në lëmit të caktuar. Nisma për shfuqizimin e ligjit për përdorimin e gjuhëve përfshin 13 iniciativa të parashtruara nga qytetarët, parti politike dhe shoqata të ndryshme që prej vitit 2019. Këto iniciativa konstatojnë thuajse çdo aspekt që nga mënyra miratimit të ligjit dhe deri te përmbajtja e tij. Ka iniciativa për të anuluar në tërësi ligjin, ka iniciativa për të abroguar dispozitat të caktuara, por me sa unë po ndëgjoj, çështje kryesore është çështja do të thotë e përdorimit të gjuhës në procedura gjyqësore, çështja e përdorimit të gjuhës në banknota, në uniformat e policisë, zjarfikse dhe shërbimeve të tjerë. Për ekspertët, këto dispozita parashikojnë heqjen e gjuhës shqipe nga përdorimi në gjyqësor, prokurori apo në institucionet e larta të shtetit. Kjo do të thotë se gjuha shqipe nuk do të ketë statusin e gjuhës zyrtare, por do të zbres vetëm në administratën lokale. Më konkretisht, kushtetuesja ka paralajmëruar se mund të shfuqizojë nenin 9 të këtij ligji. Ky nen detajon se në procedurat gjyqësore, hetimore, penale, administrative, ekzekutive, si dhe në të gjitha organet, trupa dhe institucionet, zbatohet gjuha maqedonase dhe alfabeti i saj cirilik, si dhe gjuha që e flasin së paku 20% e qytetarëve dhe alfabeti i saj. Nëse gjykata kushtetuese i abrogon nenet bazë të gjuhës, atëherë gjithçka është e kotë. Atëherë gjithë arritja bazë e marrëveshjes së Ohrit është e dështuar. Ka rënë. Këtu duhet bëhemi një edhe të themi se ai ligj, ajo gjuhë
ka dalë nga gjaku i dëshmorëve. Ata dëshmorë nuk kanë qenë njerëz parti ose tjetrës. Për të ndërhyrë në ligjin e gjuhës, po përdoret si pretekst rekomandimi i Komisionit të Venecias, që vlerësoi në 2019 se përdorimi i gjuhës shqipe në procedura gjyqësore do t'i ngadalsojë ato. Për ekspertët, gjykata kushtetuese po deli jashtë fushës së saj të veprimit. Edhe vërejtjet që ata i kanë dhënë nuk lidhen me çështjet e kushtetueshmërisë, por zbatueshmërisë. Por zbatueshmëria në këtë rast nuk ka të bëjë me vlerësim të kushtetueshmërisë dhe nuk është në kompetencë të gjykatës kushtetuese të vlerësojë dhe të nxjerrë qëndrime se si do të zbatohet në aspektin pragmatik. Bujar Osmani nga radhët e BDI-s, forcë që ka qenë pjesë e qeverisjes prej vitit 2002, thotë se qeverisja aktuale ka filluar represionin ndaj gjuhës shqipe dhe shqiptarëve pas rotacionit të vitit 2024. Ata kanë filluar edhe në heqjen e Shqipës nga institucionet, edhe pse e kanë obligim ligjor. Edhe pse ne kemi krijuar inspektorat për t'i dënuar me gjoba bartësit institucioneve që nuk e përdorin shqipen. Pre vetëm disa muajsh në pushtet, përfaqësuesit e koalicionit Vlen thonë se pavarësisht presionit të madh, ata nuk do të lejojnë cënimin e arritjeve të deri tanishme. Më e rëndësishmja është se cili do të jetë angazhimi dhe përkushtimi i partnerit shqiptar në këtë qeveri. Dhe unë edhe një herë mund të garantoj shqiptarët që në koalicionin qeveritar, Vlen dhe partit shqiptare, pjesë të këtij koalicioni, nuk do të lejojnë degradimin e të drejtave të shqiptarëve. Përkundrazi, do të punojmë në avancimin e tyre. Seladin Xhezairi, pjesë e medias që prej 1980-s, është dëshmitar i baticave dhe zbaticave për të drejtat e shqiptarëve në ish Jugosllavi. A i kujton se pas viteve 81, lëvizjet e shqiptarëve të Kosovës mbërritën dhe në këtë anë të shqiptarisë, duke bërë që të rritej represionin ndaj tyre. Për shkak të këmbgulësisë, të themi, të kryeredaktorëve të kohës në televizionin e Shkupit apo në gazetën Flaka e Vllazërimit që dilnin në gjuhën shqipe, ata që nuk kanë respektuar urdhëresat nga lart janë përjashtuar e diferencuar. Por a është e vështirë të flasë shqip në Maqedoninë e Veriut? Seladini thotë se së paku në Tetov jo, por nëse pas marrëveshjes së Orit, shumë çka ka ndryshuar, ndasitë etnike është e pamundur të sheshohen. Dhe ato reflektohen edhe në përditshmëri. Nëse të gjithë shqiptarët dinë dhe flasin maqedonisht, maqedonasit, në rastin më të mirë, refuzojnë të mësojnë shqip, e në raste të tjera, shtiren sikur nuk e dinë. Do të që në mesin e miqve, 3 miqve të mi shqiptar të jetë edhe një maqedonas, për shkak se ai nuk e din shqipen, ne për bon ton mirësjellje detyrohemi të flasim në gjuhën e tij, që mjerisht tek pala maqedonase nuk ka ndodhur dhe nuk po ndodh as në momentin që po flasim. Në bazë të kushtetutës së Maqedonisë së Veriut, ligjet që kanë të bëjnë me përdorimin e gjuhës janë ligje që miratohen me shumicë absolute të të gjithë deputetëve dhe shumicës së deputetëve shqiptar. Kjo quhet shumica e badinterit, një mekanizëm që synon të mbrojë pakicat etnike nga kartonat e shumicës. Si till, kushtetuesja nuk ka tagrin që t'i prek. Edhe fatkeqësisht ne kemi qenë pengesë e mos definimit të qartë të ligjit dhe përdorimit të saj, kuptohet edhe mos interesimit të partisë e cila ka qenë deri dje në pushtet, por tani edhe partitë të cilat janë sot në pushtet, do duhet këto çështje t'i trajtonin më me seriozitet dhe mos të lejojnë, do të thotë, në përkëmbje të gjuhës shqipe. Aktualisht gjykata kushtetuese në Maqedoni përbohet nga 9 anëtar, nga të cilët 6 janë maqedonas, 2 shqiptar dhe 1 turk. Nëse do të ndodhë që të iniciojnë procedurë, besoj se do bëjnë një shkelje drastike edhe në aspekt do të çështjes që lidhen do të me këtë parim. Parimin e do të abrogimit të dispozitave të një ligji që miratohet me shumicë sadifisht. Debati për kushtetueshmërinë e ligjit u ndez më shumë pas fuqizimit të mekanizmit të balancuesit, një instrument që rregullonte përfaqësimin e drejta etnive. Pas kundërshtive të ndezura që prej disa muajsh, gjykata kushtetuese e Maqedonisë së Veriut nuk dha vendim final lidhur me iniciativat për të shfuqizuar disa nene të ligjit për gjuhët as në seancën e sotme.
Gjykatësia përgjegjëse për këtë çështje propozoi shtyrjen e seancës dhe vendosi të ketë një seancë përgatitore. Në këtë seancë, ekspert, profesor, por edhe parti politike do të marrin pjesë në debat dhe do të paraqesin argumentet e tyre në lidhje me ligjin për gjuhët. Ky propozim kaloi me 5 vota pro dhe vetëm 1 kundër. Ashtu siç kishin paralajmëruar edhe më parë, 2 gjykatësit shqiptar nuk ishin të pranishëm në këtë seancë, ndërkohë që ajo u braktis edhe nga gjykatësi turk. Por çfarë pritet të ndodh pas këtij qëndrimi që mbajti sot kushtetuesja? Institucionet e drejtësisë, letra gjykata kushtetuese, nuk do të bien pre e një politike jo vetëm anti-shqiptare. Unë do të kisha thënë edhe kundër themeleve të shtetëndërtimit të Maqedonisë së Veriut, sepse dihet botërisht që iniciativa është nga një parti pro-ruse, nga një parti e cila nuk e don Maqedoninë për gjithë qytetarët e saj. Ligji për gjuhën apo përdorimin e gjuhëve është ligj që në tërësi është i harmonizuar me dispozitat e amendamentit 5 Kushtetutës së Maqedonisë dhe në asnjë pjesë të saj nuk bin ndesh me këtë kushtetutë. Brenda këtij amendamenti është parapar një paragrafi 4 që thot në organet e pushtetit shtetëror, gjuha tjetër që është zyrtare, fjalesh për gjuhën shqipe, do përdoret në përputhje me ligjin. Amendamenti 5 është kompromis nga marrëveshja e Kornizë e Ohrit. Është ky amendament si normë kushtetuese që trajton përdorimin e gjuhës shqipe në nivel institucional, qendror dhe lokal. Dhe kjo është bazë e mirëfillt për përdorimin e gjuhës shqipe në gjitha organet e pushtetit shtetëror, përfshirë këtu kuvendin, qeverinë dhe gjyqësinë. Ndërkohë Pala Maqedonase nuk e lexon kështu ligjin dhe mendon se përdorimi i gjuhës shqipe duhet të kufizohet vetëm në territoret e komunave ku mbi 20% janë shqiptar. Teksti i këtyre, po them edhe një herë, është përdorimi i gjuhës shqipe në nivel të komunave, jo në nivel të organeve qendrore, por çështja e përdorimit të gjuhës shqipe, bazën kushtetuese e ka pikërisht në këtë paragrafin 4 të amendamentit 5. Megjithëse ligji aktual është shitur si ligji i gjuhës shqipe, në fakt, ai rregullon përdorimin e të gjithë gjuhëve që fliten në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Gjuha shqipe ka vëmendjen më të madhe të goditjes, pasi është gjuha që flitet nga 25% e popullsisë së vendit fqinj. Ashtu si edhe në kushtetut, ky ligj e vendos maqedonishten në një pozicion suprem dhe të paprekshëm, ndërsa gjuhët e tjera rregullohen me akte ligjore. Kjo pozitë dominuese shfaqet që në paragrafët e parë të këtij ligji, ku sanksionohet se maqedonishtja është e vetmja gjuhë që përdoret në marrëdhëniet ndërkombëtare të shtetit. Ndërsa shqipja po ashtu është gjuhë zyrtare, por nuk ka shtrirje në mbar territorin dhe as nuk lejohet të përdoret në marrëdhëniet ndërkombëtare të shtetit. Në tërë territorin në Republikën e Maqedonisë dhe në marrëdhëniet e saj ndërkombëtare, gjuhë zyrtare është gjuha maqedonase dhe alfabeti i saj cirilik. Gjuhë tjetër që e flasin të paktën 20% e qytetarëve, gjuhë shqipe, gjithashtu është gjuhë zyrtare dhe alfabeti i saj në pajtim me këtë ligj. Më absurd është fakti se në ligjin prej 25 nenesh që presupozon që rregullon përdorimin, gjuha shqipe është përdorur vetëm një herë dhe vetëm në këtë paragraf. Por edhe në këtë rast, është futur brenda klapave duke zbehur rolin e saj. Në kuptimin e këtij ligji, nëse te i kalohet kufiri prej së paku 20% të qytetarëve që e flasin një gjuhë, përdorimi i saj zyrtar avancon edhe në komunikimin institucional përtej nivelit të qeverisjes komunale. Mund shkatrohet Maqedonia, po gjuha shqipe nuk mund ta humb statusin e vet, për shkak se çdo tentim i cili do të ishte për ta rikthyr, si të themi, gjuhën shqipe në një status një gjuhe të dorës së dytë nuk do të ketë sukses. Por kush mbet nëse preket ky ligj? Në të gjitha rastet, humbësia më e madhe është Maqedonia e Veriut, shtet formimi së cilës bazohet mbi modelin që parasheh integrimin e etnive. Cila do jetë alternativa e një modelit suksesshëm? Marrëveshja e Daytonit? Do kërkojmë Dayton për Maqedoninë e Veriut? Zgjidhje territoriale të problemeve? Jo. Unë mendoj se ky model që e ka sjell marrëveshja e Ohrit me integrim, barazi dhe decentralizim është modeli për nga cilin ka fituar edhe populli Maqedonas, edhe populli shqiptar, edhe populli tjerë pakic. Për shkak të këtij modeli, kjo qeverisja ka edhe element të diskriminimit etnik. Dhe kjo ishte pika e dobët që nuk i ka shpëtuar as shqiptarët si pjesë e qeverisë.
ne bashk të punojmë në mirë qeverisje, sepse në situatën e Maqedonisë së Veriut, keq qeverisja nuk është vetëm diskriminim politik, nuk është vetëm diskriminim rajonal, nuk është vetëm diskriminim të pushtetit qendror ndaj atij lokal, por ka theksin të diskriminimit etnik. Kjo është një nga mbledhjet rutinë të Këshillit Bashkiak të Tetovës, një komunë me shumicë absolute shqiptare. Referuar përcaktimit ligjor, në këtë bashki, gjuha shqipe është gjuhë zyrtare dhe është detyrim për t'u zbatuar. Por edhe këtu, shqipja është në rend të dytë, ndaj çdo njoftim apo dokument është së pari maqedonisht dhe më pas në shqip. Në këtë Këshill Bashkiak dominojnë shqiptarët, ndaj flitet vetëm shqip, ndërsa për përfaqësuesit Maqedonas ofrohet përkthim. Ata thuajse nuk votojnë asnjëherë, përveç rasteve kur kanë interesa politike. Edhe në këtë bashki, zbatimi i ligjit të gjuhëve as probleme të mëdha. Sidomos në ato raste, kur duhet të komunikojnë në nivel institucional me qeverisjen qendrore nga ku marrin edhe fondet. Bilal Kasami, që është në krye të kësaj komune që prej vitit 2021, thotë se refuzimi për të përdorur shqipen nuk vjen vetëm nga pala maqedonase. Në mjaft raste, edhe ministrat shqiptar që kanë qenë në qeveri nuk kanë respektuar ligjin e dygjuhësisë. Më është dashur mua si bashki që të marr ata dokumente, ti përkthej edhe në gjuhën shqipe dhe si të tilla të rikthej komunikimin ashtu siç e kërkon ky ligj. Pra jo vetëm nga ministra Maqedonas të qeverisë së kaluar, por edhe nga ministra shqiptar është keq përdor ligji për përdorimin e gjuhës shqipe. Në jo pak raste kjo bashki ka rrezikuar të humbasë edhe financimet për shkak të aplikimit të gjuhës shqipe. Jam ballafaqjuar edhe me situata kur kam rrezikuar humbjen e projekteve të caktuara, të cilat është dashur të financohen nga qeveria qendrore, vetëm për shkak të asaj që kanë insistuar ministra Maqedonas që ky komunikim me Bashkinë e Tetovës të jetë vetëm në gjuhën maqedonase. Seladin Xhezairi, që jeton në komunën e Tetovës, thotë se as vetë pushteti lokal nuk është pa mëkate në drejtim të respektimit të gjuhës shqipe. Sipas tij, në plot raste, administrata lokale nuk merr masa për zbatimin e detyrimeve në të gjitha nivelet. Kur është fjala për Tetovën, jo më larg se një muaj më parë kam shkuar të paguaj faturën e mbeturinave, plehrave. Fshati ku jetoj quhet Reçica e Madhe. Në Maqedoni i bie Golema Reçica. Adresa ime, emër mbi emër, rruga në shqip, vendbanimi, më del Golema Reçica. I them, çfarë është kjo? Është punë teknike kjo. Krejt ndryshe nga pozicioni i Shqipes në Maqedoninë e Veriut, Kosova ofron një panoram për gjuhën serbe ndaj komunitetit atje. Ndonë se në Kosovë bëhet fjalë për një pakicë serbe shumë më të vogël se sa shqiptarët në Maqedoninë e Veriut. Serbishtja është e barabartë me gjuhën shqipe në të gjitha nivelet pas një kufizim. Pozicioni jo i fortë i Shqipes në Maqedoni është ndikuar dhe nga konfliktet mes partive politike shqiptare. Që nga konflikti armatosur i vitit 2001, shqiptarët, dikur të diskriminuar, kanë arritur të ngjiten deri tek posti kryeministrit, por nuk kanë mundur të bashkohen mes njëri tjetrit si një forcë e vetme. Nuk përfundojnë synimet e shqiptarëve të Maqedonisë derisa gjuha shqipe nuk është e barabartë me gjuhën maqedone. Deri atëherë ne nuk do të heqim dorë që t'i përdorim të gjitha mekanizmat demokratike për të arritur këtë, por mendoj se këtu pengesë kryesore janë mosmarrveshjet brenda partive politike shqiptare që i shfrytëzojnë partitë maqedone. Po ta krahasojmë me atë çfarë kemi qenë dje, kjo megjithatë është një arritje, po përsëris mbase jo e përkryer, por që u ka mundësuar deri tani shqiptarëve të marrin frymë lirisht, të mos friksohen të deklarojnë përkatësinë e tyre kombëtare e
etnike. Bashkimi Demokratik për Integrim i Ali Ahmetit ka qenë pjesë e qeverisë me Maqedoninë e Veriut për thuajse 20 vite me radhë, duke kontrolluar thuajse gjysmën e saj. Për herë të parë këtë vit, BDI ka dalë në opozit, pasi në zgjedhjet parlamentare fitues ndër kampet shqiptare u shpall koalicioni Vlen. Ky koalicion ka në ombrell Lëvizjen Besa, një fraksion të Aleancës për shqiptarët, Lëvizjen Demokratike, Lëvizjen Vetvendosje dhe Alternativën. Vlen, nëse nuk ishte grupimi më i votuar shqiptar, është në qeveri, pasi ishte pjesë e kampit fitues të udhëhequr nga VMRO DPMNE, partia e ish kryeministrit nacionalist Maqedonas, Nikola Gruevski. Rotacioni politik ka shpërsuar gjuhën mes partive shqiptare. Ata akuzojnë njëri tjetrin si shkaktar për mos avancimin e të drejtave të shqiptarëve. Kur ju jeni në qeveri, jo për shkak se populli ju ka votuar, po për shkak se jeni preferuar i partnerit Maqedonas, atëherë ju nuk keni peshë në atë qeveri. Fjala e juaj nuk vlen. Dhe prandaj as që i pyet kush ata në qeveri, për shkak se kanë hyrë me faj, kanë hyrë të kapur. Bilal Kasami nga Vlen thotë se nuk presin që partitë maqedonase të punojnë për të rritur të drejtat e shqiptarëve, por i konsideron absurde akuzat e BDI, duke qenë se ka bashkëqeverisur me VMRO për një dekadë gjatë qeverisjes së Gruevskit. Ne nuk presim që cila do qoftë parti maqedonase, qoftë VMRO apo Lidhja Social-Demokrate, që të interesohet dhe të punoj për të drejtat tona kombëtare. Është përgjegjësia e partive shqiptare në koalicionet qeveritare që të punojnë për jetësimin dhe avancimin e të drejtave të shqiptarëve. BDI kur flet për qeverisje me VMRO, BDI e tregon në nëndijen e saj bashkëqeverisjen e BDI-s me VMRO-n nga viti 2006 në vitin 2016, ku vërtet të drejtat e shqiptarëve degraduan. Ajo që konsiderohet thelbësore nga Kasami është mënyra se si shqiptarët do të përdorin pushtetin për të përmbushur të drejtat e bashkëdhetarëve. Sloganet e partive maqedonase, sipas tij, nuk kanë shumë rëndësi nëse partitë shqiptare përdorin pushtetin në mënyrë të drejtë. Situata me të cilën ne sot po ballafaqohemi ka të bëjë më shumë me keqqeverisjen e shqiptarëve se sa me pretendimet e maqedonasve për të pasur një shtet ekskluzivisht vetëm për ta. Ne si shqiptar kemi potencën shoqërore dhe politike për të vetë qeverisur. Por se si do të shfrytëzojmë mekanizmet e kësaj qeverisje varet nga ne. Përplasjeve mes partive politike shqiptare nuk i ka shpëtuar as dërgimi në kushtetuese i ligjit për dygjuesin. Edhe në rastin e gjuhës, dy kampet e partive politike shqiptare nuk kanë mundur të gjejnë gjuhën e përbashkët. Këta ta ndalin aty ku ka qenë. Ne do ishim të kënaqur. Le mos ta përmirësojmë fare. Ata po e demontojnë, po e kthejnë mbrapa përdorimin e shqipës. Partitë politike shqiptare, si këto në opozit, edhe ato në opozit, duhet të kuptojnë se gjuha shqipe nuk do të duhej të ishte çështje për kusuritjet brenda partive politike shqiptare. Partitë shqiptare të sapo ardhura në pushtet thonë se debati aktual mbi gjuhën shqipe nuk do të kishte ndodhur nëse pozitat e këtij ligji do të ishin forcuar gjatë 6 viteve kur BDI ishte në pushtet. Si pasojë, ata thonë se po ballafaqohen në një situatë ku po përpiqen të shfrytëzojnë pozicionin në qeveri për të kërkuar respektimin normal të ligjit. Por që kjo të ndodhë, duhet të ndryshohen edhe disa ligje të tjera apo akte nënligjore, gjë e cila nuk është bërë nga paraardhësit e tyre. Dikush edhe mund të pretendoj se në këtë qeverisje, për këtë periudhë të shkurtë që jemi në qeveri, është degraduar përdorimi i gjuhës shqipe, nuk është reale si një situatë, sepse po të ishte rregulluar me ligj deri në fund deri tash, ajo do të vazhdonte si praktikë. Por mjaft faktor shqiptar kanë një tjetër qëndrim. Ata mendojnë se arritjet e deritanishme po përdoren për përfitime personale nga partitë politike shqiptare. Ajo çfarë unë shoh në perspektivë dhe që i friksohem është pozicionimi i gabuar i liderit të opozitës shqiptare, zoti Itali Ameti, i cili të arriturat e shqiptarëve po i shtin në një rulet për të ruajtur kredibilitetin e tij dhe nuk e kupton që fatkeqësisht me këto veprime të arriturat e shqiptarëve
ai do të thotë po i rikthen në një pozicion jo të favorshëm dhe ky mendoj se është problem i madh. Debatet që u rindezën këto 4-5 muajt e fundit në gjykimin tim janë një përpjekje për kthim prapa. Përballë me qendrën pompoze të Shkupit, ndodhet sheshi Skënderbej. Ndërsa kjo është qarshia, lagja e famshme e shqiptarëve. Qetësia e rreme që mbizotron nga shitja e flamujve shqiptare Maqedonas krah njëri tjetrit, është ndërtuar mbi ekuilibra të brisht, që dëshmojnë se konfliktet e vjetra etnike janë aty. Ndërsa shqiptarët kërkojnë që të kenë të drejta të barabarta dhe kanë dëshmuar aftësisht shtetëformimi, Maqedonasit ngren lart flamurin e nacionalizmit. Ftoj gjithë forcat politike, para se të luftojnë për pushtet, për përfitime personale, duhet të luftojnë për avancimin e të drejtave të shqiptarëve dhe ne jemi këtu që të garantojmë shqiptarët që këtë pushtet që e kemi dhe edhe pse pretendimi i oponentëve tanë është që kemi pak pushtet, sado që t'jetë ai pushtet, ne do ta shfrytëzojmë për të mbrojtur të drejtat e shqiptarëve dhe për të avancuar të drejtat e shqiptarëve. Shqiptarët e Maqedonisë së Veriut përbëjnë rreth 25% të popullsisë, por të drejtat e tyre të fituara me gjak, her pas here tentohen të goditen me të gjitha instrumentat. Proceset anti-shqiptare vijojnë prej dekadash, por pamundur të zhbëjnë rolin e shqiptarëve në shtetëformimin e Maqedonisë së Veriut.